Jemi bërë bashkë 14 institucione të qytetit Durrësit për sensibilizuar të gjithë komunitetin tonë në lidhje me ditën ndërkombëtare të autizmit që është data 2 prill, por jo vetëm, ku dhe i gjithë muaj është një muaj sensibilizues për këtë çrregullim. Në fakt, sipas statistikave, është një çrregullim që është gjithmonë në rritje, edhe prandaj ne jemi këtu për të thënë komunitetit, prindërve, institucioneve që duhet bëhemi bashkë që të mund t'ja dalim kundra këtij çrregullimi. Shumica e këtyre fëmijëve nuk është se janë të regjistruar të gjithë, kështu që nuk mund kemi statistikat sakta, por një shifër le të themi që dihet mbarbotërore, ky lloj çrregullimi është 1 ndër 88 fëmijë, kështu që të kuptohet që është një shifër në rritje çdo ditë. Jemi prindër vetë dhe kuptojmë që çdo gjë e rëndë dhe e vështirë është pak për të është më vështirë për të pranuar. Por mund të themi që diagnostikimi i hershëm i ndihmon shumë të fëmijët që të përparojnë sa më shpejt edhe të jenë të përshtatshëm për komunitetin, për shoqërinë civile, për të përfshirë nëpër shkolla, nëpër institucione të tjera, nëpër kopshte. Kështu që duhet patjetër që ta organizojmë shumë mirë. Ja ku kemi dhe prindër, fëmijë që janë duke ardhur dhe bashkohen kësaj nisme, që do të thotë që shumica e prindërve tani kanë filluar këtë pjesë ndërgjegjësimi, kështu që edhe neve duhet të bashkohemi kësaj. Unë do doja në fakt përmendja dhe citoja pak gjitha institucionet e Durrësit që ju pranuan dhe ju bashkohen kësaj nisme. Është bërë dhe një video promocion lidhje me këtë ditë, ku të gjithë këto drejtorët e institucioneve kanë thënë diçka, edhe veçanërisht falenderojmë që janë bashkuar nismës, prindrit edhe çdo individ që e ka për zemër këtë.